Studentët e stomatologjisë në Albanian University kanë shfrytëzuar konferencën e 13 të organizuar prej tyre në udhëheqjen e pedagogëve për të hulumtuar mbi një seri tematikash të fushës së dentistrisë me qëllim prezantimin e trendeve dhe mundësive që ofrohen në këtë lëmë të kërkimit shkencor. Për dekanin e Fakultetit të Shkencave Mjekësore, doktor e shkencave mjekësore Erda Qori, ky është një vit jubilar sepse e përkon me 15 vjetorin e ekzistencës së stomatologjisë. Guri të parë të themelimit të asaj çka përfaqëson sot Albanian University. Do doja të falenderoj të gjithë pedagogët të cilët kanë ndihmuar në realizimin e temave për sot. Do doja t'ju uroja sukses të studentëve të cilët do të vinë dhe do të relatojnë temat e tyre në këtë edicion të kësaj konference shkencore. Nuk është hera e parë që në një konferencë studentore ne organizojmë në formën e një kompeticioni pikërisht për zgjedhjen e një teme e cila presupozohet që do të jetë tema më e mirë si nga përmbajtja ashtu edhe nga mënyra e prezantuar të studentit. Dhe këti studentët do të japim mundësinë që këtë temë ta paraqesë përpara një auditori pak më të madh dhe është pikërisht ajo e konferencës së 15 stomatologjike të Albanian University. Vetë numri 15 do të thotë që ka 15 vjet që ekziston stomatologjia në Albanian University. Pra të kuptojmë që është një vit jubilar dhe unë ndjehem krenare dhe besoj se edhe ju duhet ndjeheni krenar, sidomos studentët të cilët absolvojnë në këtë vit, pra mbarojnë studimet e tyre. Si pari në prezentimeve e qeli studentja Ornella Laci, e cila u përfaqësua me dy punime, përdorimi fibrinës aktive dhe prevalenca recensioneve gingivare. Në referimin e punimit të parë, studentja evidentoi benefitet që vinë nga përdorimi i PRF-s në ndërhyrjet oromaksilofaciale. Fibrinë e pasur me trombocite, që i përket një gjeneratë të re të koncentrateve të trombociteve, të përshtatur pa trajtim biokimik të gjakut. PRF-a për herë të parë u përdor nga Shukrin në vitin 2001, konsiston në një përpunim të lehtë, pasi merret gjaku i vetë pacientit centrifugohet dhe nuk kërkon manipulime kimike të gjakut. Mund të përdoren të alteruar me grafte kockore ose allografte dhe mund të përgatiten si membrana të PRF-s. Ishte një konferencë mjaft motivuese që të jep më shumë iniciativa, premisa për të zhvilluar akoma më shumë tema shkencore dhe ja vleti. Vërtet, ishte një punë shumë mirë organizuar. Shtresat izoluese në dentistri dhe mënyra e tyre e përdorimit në klinikat private dhe ato universitare janë prezentuar nga studentja Doriana Beqiraj. Rezinat janë rezina si cemente të përkohshëm, janë ideale për mbushjet e dhëmbëve anterior provizore, janë estetike, aderohen shumë mirë me dhëmbin, disa avantazhe që kanë është që lënë një llakafe në dentin, çka e bën të vështirë restaurimin final me ceramik. Zinc oksid e eugenoli si cement permanent është tipi 2 dhe ka një filler inorganik në pudër dhe acidin orto etoksibenzoik në likid. Nuk gjendet shpesh në treg sepse nuk janë gjetur studime ku ky të vlerësohet si material. Zinc fosfati dhe zinc polikarboksilati janë të dyja në pH acid. Këto produkte kanë si disa avantazh që demineralizojnë dentinën. Glacionomeri vjen në dy forma, forma pudër likid dhe i kapsuluar. Disa avantazhe që ka është që është i ndjeshëm nga lagështira. Kjo ishte konferenca e 13 studentore që është zhvilluar. Tashmë është bërë një traditë në universitetin tonë. Pjesëmarrja e madhe e studentëve dhe interesimi që kanë ata bën që kjo konferencë të vazhdojë me kërkimet shkencore. Në këtë konferencë nuk munguan edhe të dhëna statistikore të përcjellën në tematikat e dy studenteve, Eugerta Gjongecaj dhe Merilda Tarja. E para kishte zgjedhur të prezantonte rezistencën ndaj antibiotikëve dhe nivelin e konsumit të tyre në vende të ndryshme të botës, referuar OBSH-s, ndërsa studentja Merilda Tarja ishte fokusuar në hulumtimin e saj mbi problematikat dentare që vërehen tek pacientët geriatrik ose ndryshe të moshuar. Antibiotikët përdoren vetëm për të parandaluar infeksionet bakteriale dhe infeksionet protozoare. Këtu mund të theksojmë përdorimin metronidazolit, që është efektiv kundër një numri të sëmundjeve parazitare. Gjithashtu përdoren si mas parandaluse dhe kjo zakonisht kufizohet tek pacientë me sistem imunitar të komplementuar, sipas OBSH-s mbi mbikëqyrjen e konsumimit antibiotik të publikuar në vitin 2018, analizoi të dhënat e 2015-s nga 65 shtete, u konkludua që Mongolia kishte konsumimin më të lartë me një norm për 64.4%, Burundi kishte të konsumim më të ullët, deri në 4.4% të popullsisë. Antibiotiku që përdorën më së shumti ishte amoxicillina acetiklavulonik. Është marë mosha e pacientëve, numri i dhëmbëve natural dhe dhëmbëve të zëvendësuar, gjithashtu patologjit orale, patologji sistemike dhe recesion gingivale apo humbja atashmentit. Janë marë në studim 100 persona për sëmundjet kronike manifestuese dhe rezultoj që 4 sëmundje sistemike
Më të përhapura tek pacientët geriatrik ishte artriti, hipertensioni arterial, sëmundjet kardiake dhe diabeti. Në përmbylljet e prezantimeve përgjigjësja e departamentit të stomatologjisë, doktor e shkencave mjekësore Nilena Eriksen u shpreh kënaqur me cilësinë e punimeve, duke nënvizuar se pritshmëritë për këtë edicion të 13 të konferencës studentore të stomatologjisë ishin përmbushur të gjitha. Pritshmëritë ose ato që ne veprisim nga kjo konferencë studentore u arritën në mënyrë më të mirë të mundshme. Temat e referuara ose temat e sjella nga studentët ishin tema interesante, tema bashkohore, tema të cilat i përballin me studentët, por jo vetëm, edhe ne si pjesë mbështetëse e tyre, me sfidat e reja, qasjet e reja ndërdisiplinore, sikurse edhe me na ndihmojnë për të përcaktuar disa objektiva më të qarta në punën tonë të mëtejshme. Konferenca pati edhe një fitues të përzgjedhur nga juria, nisur nga disa kritere të përcaktuara, sikurse tematika apo mënyra e prezantimit. Paneli që bëri vlerësimin arriti në përfundimin që pikët maksimale i mori studentja Dorina Beqiraj.